gjyqësore, ai ka pranuar ai akuzat e ngritura nga prokuroria e krimeve të rënda ndaj tij. Atëherë, Redian Raja, gjatë zhvillimit të seancës për më tepër se një orë e gjysmë, përballë gjyqtare Daniela Shirka, ka qëndruar i heshtur dhe nuk ka dhënë asnjë lloj sqarimi. Ai nuk ka pranuar që të flasë, ndërkohë që ka folur vetëm avokati i tij, duke vazhduar të qëndronte alibis që ai ka dhënë në drejtorin e policisë së Tiranës ditën e djeshme për rreth 2 orë. Ndërkohë që në seancë kanë debatuar dhe diskutuar vetëm prokurorët e çështjes Besim Hajdermataj dhe Anton Martini me avokatin Besnik Çerkja, i cili është avokati i Redian Rajës, i cili ka kërkuar nga ana e gjykatës që të mos vlerësohet si liçëm arresti në flagrancë. Gjithashtu ai, duke u referuar kodit të procedurës penale, ka kërkuar që Redian Rajës të mos i caktohet masa e sigurisë arrest në burg, pasi në bazë të konventës ratifikuar nga gjykatën e lartë nuk mund të akuzosh një person dhe tash më pak ta lësh në burg duke pasur vetëm një provë të vetme. Sipas organit të akuzës, prova e cila e inkriminon Redian Rajën në këtë çështje janë gjurmët e gishtrinve të ngjetura në një palë syze që janë gjetur në makinën e autorëve në një fshat pranë Durrësit, e cila u gjet e braktisur vetëm rreth një orë pas atentatit që ndodhi në Shkozet, ku mbeti i plagosur prokurori Arjan Doj. Aleksandër Laho, miku i tij i njohur me ndryshe me pseudonimin Rumi, dhe shoferi i prokurorit Andi Maloku. Ndërkohë që prokurorët kanë vazhduar, le të themi, të zhvillojnë seancën me dyert të mbyllur për më tepër se një orë e gjysmë, për arsye të sekretit hetimor nuk kanë dashur që as media dhe as kamerat audiovizive dhe as gazetarët të jenë të pranishëm në seancë. Gjithçka që është thuhet dhe është e konfirmuar nga burime në cilët ishin brenda në seancë dhe kanë thënë që Redian Raja ka qëndruar i heshtur përballë trupës gjykuese duke mos pranuar në asnjë moment që ka qenë ai personi i cili ka kryer në një farë mënyre edhe atentatin. Pasi burimet kanë konfirmuar dhe dyshimet e prokurorisë lidhen se ka qenë pikërisht Redian Raja ai që ka qelluar ndaj makinës së prokurorit Arjan Doj, por kjo mbetet për t'u faktuar nga ana e organit të akuzës në ditët në vijim. Ndërkohë që ajo që unë doja të theksoja është që prokuroria për krimet e rënda gjithashtu ka marrë një pyetje edhe dy personat e tjerë, pra fliti që kanë identifikuar edhe dy autorët e tjerë të dyshuar të përfshirë në këtë ngjarje, dhe të gjitha dyshimet lidhen me pjesën veriore, pra janë personat të inkriminuar të cilët kanë vepruar në veri të vendit, por akoma prokuroria për krimet e rënda nuk ka mundur që të pres flet arrestin për këta dy persona, pra aq kosa nuk ka një provë konkrete. Ndërkohë që gjatë të zhvillimit të seancës për Redian Rajën, prokurorët janë bazuar te fakti se ai tashmë është i dyshuar i kryesor për faktin se ka një provë shkencore ndaj tij, dhe për këtë arsye ai duhet të qëndrojë në burg. Gjithashtu edhe vlerësimi i gjykatës ka qenë po i njëjtë. Ndërkohë që për prokurorin Arjan Doj ka pasur akuza të shumta se në makinën e tij janë gjetur një sër dosjesh të cilat e lidhnin dhe me grabitjen e postës së Durrësit rreth një vit më parë. Por organi i akuzës është shprehur se kemi gjetur me të vërtet dokumenta në makinën e prokurorit, por akoma nuk është vërtetuar se këto dokumenta janë dokumenta të cilat janë vjedhur në postën e Durrësit rreth një vit më parë, dhe kjo gjë nuk e ka inkriminuar prokurorin. Ndërkohë që nëse do të rezultonte e kundërta, Fabiola, nëse dokumenta që janë gjetur në makinën e prokurorit rezultojnë të jenë pikërisht dosje që janë vjedhur në prokurorin e Durrësit rreth një vit më parë, atëherë për prokurorin Arjan Doja do të caktohej një mas siguria arrest në burg nga ana e prokurorëve për krimet e rënda. Ndërkohë që burime pranë familjarëve të prokurorit Arjan Doj kanë reaguar ashpër ndaj publikimit të këtij lajmi dhe shprehen se në makinën e prokurorit nuk është gjetur asnjë dokument i tillë dhe se këto janë akuza të pabaza. Ndërkohë për sa i përket lajmit që ka qarkulluar në media se prokurori Doja kishte një studio konsulenci ligjore, këshilli i lartë i prokurorisë i ka sugjeruar prokurorisë së përgjithshme në këtë rast, duke qenë se nuk kemi inspektoratin e lartë të drejtësisë akoma të ngritur, që të nis hetim disiplinor për prokurorin pasi ai është në shkeljet të ligjit. Normalisht kjo gjë mbetet për t'u vlerësuar nga hetimi i prokurorisë së përgjithshme. Ndërkohë që Këshilli i Lartë i Prokurorisë vazhdon akoma të mos reagojë për atentatin që është bërë makinës së prokurorit Arjan Doja, pra ka reaguar vetëm për lajmin e publikuar në media që prokurori Doja kishte një studio konsulence ligjore, por nuk ka reaguar për atentatin që është bërë këtij të fundit.
Edhe në deklaratën e bërë publike tashmë nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, ai kërkon nga Prokuroria e Përgjithshme vetëm hetim disiplinor për prokurorin Ndoja. Po Fabiola, Glidona, unë doja të bëja edhe një pyetje sa i përket autorit të dyshuarit, i cili unë njoh sot me masën e sigurisë, janë gjetur gjurmë në makinën e autorëve. Si e ka justifikuar avokati mbrojtës prezencën e gjurmëve të gishtërinjve të 34 vjeçarit, por edhe të pështymës të gjetur në maskën që është përdorur në këtë atentat? Këto janë prova shumë të rëndësishme. Në fakt, përsa i përket bështymës në maskë, Prokuroria për Krimet e Rënda akoma nuk e ka siguruar dokumentin të ardhur nga laboratori i ekspertizës, pasi kjo është një analizë e cila kërkon me ndërtimin e një profili ADN-je e cila kërkon të paktën minimumi 2 javë kohë. Dhe të paktën sipas burimeve të mia nga organi akuzës, ajo analizë akoma nuk është kryer dhe akoma nuk është ndërtuar profili ADN-s. Ndërsa sipas avokatit, syzet e gjinëve të cilat rezulton gjetja e gjurmëve të gishtave të Redian Rajës, për shkak se Prokuroria për Krimet të Rënda të paktën në komunikimet e mia me avokatin, ai është shprehur se Prokuroria nuk e ka ndarë akoma se ku janë gjetur shenjat e gishtave, pra edhe në kërkesën e lexuar ditën e sotme përballë gjykatës, Prokuroria nuk e saktëson se ku janë gjetur gjurmët e gishtave, janë gjetur vetëm te syzet apo edhe në makinë. Pasi sipas avokatit, nëse gjurmët e gishtrinjve janë gjetur edhe në makinë, atëherë Redian Raja mund të cilësohet si i përfshirë, por sipas tij sërish ai këmbgul tek fakti se duan më tepër se sa një provë për të caktuar masën e sigurisë arrest në burg. Ndërsa nëse gjurmët e gishtrinjve janë gjetur vetëm te syze që janë gjetur në makinën e autorëve, ai shprehet se ato syze ai mund t'i ketë lënë kudo në çdo lloj vendi tjetër dhe mund t'i ketë harruar. Pasi duhet theksuar dhe alibia që ka mbajtur Redian Raja gjatë dëshmisë së dhënë në drejtorinë policisë Tiranës, ku ka thënë se ai ditën e ngjarjes ka qenë në lëvizje në Tiranë, Durrës, Fushkruj, ashtu siç e kishte gjithmonë itinerarin e tij, por ka dyshime të forta dhe burime konfirmojnë nga grupi hetimor se Redian Raja është kapur nga valet e antenave celulare diku pranë vendit të ngjarjes ku ka ndodhur atentati ndaj makinës së prokurorit. Por kjo mbetet për të faktuar dhe për të parë nga hetimet intensive që përkryen Prokuroria për Krimet të Rënda në bashkëpunim me zyrtarët e lartë të policisë së shtetit. Po, vetë Redian Raja e fakton vendodhjen e tij ditën e atentatit, ka prova që ai mund t'i paraqesë në seancat gjyqësore për të mbrojtur? Në fakt është pak e shpejtë të themi që ai do të sjellë prova konkrete, por ai ka qëndruar alibisë së tij që unë nuk kam qenë në makinë, nuk jam unë personi. Pasi duhet theksuar edhe një fakt tjetër, Fabiola, që Redian Raja konkretisht nuk ka një lidhje të drejtë për drejtë as me Aleksander Lau, në njërë ndryshe si Rumi, dhe as me prokurorin Arjan Doja, pra nuk ka një konflikt të hapur, por dyshimet e prokurorisë për Krimet të Rënda janë se Redian Raja ka vepruar për llogaritë të grupeve të tjera kriminale që veprojnë në qytetin e Durrësit, ku bëhet fjalë për përfitimin dhe mbivendosjen e pronave të ndryshme në gjirin e Lajzit dhe në qytetin e Durrësit, dhe dyshohet se Redian Raja është paguar dhe ka vepruar për llogaritë të grupeve të tjera kriminale dhe jo për llogaritë e tij personale. Dhe kjo është edhe alibia kryesore të cilën ai mban në këto momente. E qartë, mirë, Glidona, të falenderoj për të gjitha informacionet që përcolle në këtë lidhje të drejtë për drejtë sa i përket kësaj dosje mjaft të komplikuar, mjaft të rëndësishme. Ishte Glidona Daci nga Gjykata e Krimeve të Rënda, saktuar masa e sigurisë arrest me burg për 34 vjeçarin Redian Raja, i cili dyshohet se është një ndër 5 atentatorët ndaj prokurorit të Durrësit Ndoi, ndodhur premten e kaluar, ndërkohë që vetë i dyshuari në këtë krim nuk e ka pranuar ngjarjen, ka duke deklaruar se nuk ka qenë pjesë e grupit që kreu këtë atentat.